Ne jemi kundër kompetencave ekzekutive që i kanë misionet ndërkombëtare në Kosovë. Do thotë ne nuk jemi kundër misioneve ndërkombëtare në Kosovë, që vinë edhe bëjnë marrëveshje me ne, çush e tha edhe profesori më herët. Domethënë ne në misionit DBE-s, i cili nuk do të kishte kompetenca ekzekutive, por do të kishte kompetenca apo do të kishte mekanizma për të na këshillu, për të na edhe monitoru, pse jo, ne pa kur far problemi në marrëveshje me institucionet e publike, nuk kemi konkretisht për këtë. Ne nuk e pranojmë EULEX-in, për shkak se ka këto kompetenca. Edhe nuk jemi selektiv. Ne nuk e pranojmë EULEX-in, edhe si në rastin e Albinit, as në rastin e luftimit korrupsionit, apo jo? Jo. Është obligim instrumenteve të shtetit të pavarur dhe sovran të Kosovës për me luftu këto dukuri. Institucionet nuk po mund me ftu, EULEX-i është EULEX-i është njëri ndër shkaktarët pse institucionet e Kosovës nuk munden. Bile. Jo vetëm EULEX-i, po edhe ICO-ja. Sipas jush EULEX-i nuk duhet nis procesi e hetimi ndaj shpërdorimeve vllajnive vjedhjes. EULEX-i nuk duhet të ekzistojë fare në Kosovë. Okej. Kur unë them që ai nuk duhet të ekzistojë, atëherë po them edhe që nuk duhet nis. Ne jemi që gjyqësorit i Kosovës. Deri tash që duhet të ketë raport tjetër me jo mos ekzistoj, po të ketë raport tjetër, jo. Jo, thash një mision tjetër. Unë thash misioni BRIS. Le të ketë një amon tjetër, nuk ka problem. Po le të ketë edhe te EULEX-it, por jo misioni i tanishëm. Të çuhet e kupton. Nuk është çështja për se si duket, se si quhet, po për mbajtjen, misionin e saj. A kupton? Për shkak se kemi problem diskutuam edhe sa i takon misioneve e vetvendosin me ne mekanizma ndërkombëtar të më shumë i projektojmë se si dëshirojmë e jo se çfarë misioni kanë. Jam interesuar që pyetjen e fundit t'ua parashtroj në këtë mënyrë, siç e kam bërë edhe dje natyrisht. Pse duhet qytetarët të votojnë me 12 dhjetor vetvendosin, përkatësisht kandidatët e saj në listën për deputet? Profesor, po. Unë them kështu. Pse duhet votohet lëvizja vetëvendosje? Për shkak se lëvizja vetëvendosje dëshiron që Kosovën ta bëjë një shtet normal. Një shtet normal, për të kësaj prapë. Do të thotë një shtet i cili është i pavarur, i cili është sovran edhe i cili është demokratik. Lëvizja vetëvendosje refuzon të futet në kornizat e mendimit tanishëm, ku ne nuk i përmbushim këto tri dhe ku realisht Kosova apo nuk është e qytetarit, pushteti nuk i shërben qytetarit, po qytetari i shërben pushtetit e Kosova jo takon politikanëve. Po flas për të mirat e Kosovës. Lëvizja vetëvendosje ka vullnetin, ka guximin, ka edhe të kalumën e saj, me të cilën dëshmon se do t'i ndërpres të gjitha këto dukuri negative. Por do ta ndërpres edhe këtë proces i cili po na çon thuj qafje. Se ne nuk mendojmë se procesi tanishëm është i keq për shkak se është i ngadalshëm. Po për shkak se kemi humbur udhën fare, edhe duhet të kthehemi në rrugë të marrë, edhe pastaj sepse bashkë është e mundshme, ta bëjmë atë çfarë thash, Kosovën shtet pavarur dhe sovran. Xhelal, a ka shkurt lutem Ridvan, a ka mundësi ose si e mendoni të paktën 3 pika të bardha në këtë sfondin e zi që po ndodhen në Kosovë? Si u tha sipas fjalë, a ka mundësi me përmend 3 gjëra të mira ose pak më të mira se këtë keq që është në Kosovë? Është shumë vështirë. Gjithçka është zi, domethënë. Jo, unë po them diçka, kështu, gjithçka është zi jon. Unë nuk po them. Jo, thash 3 Jo, ju lutem, ju ksha lut, nuk shumë prej statistika, shumë prej argumenteve që lëvizja a sheni apo s'sheni, siç e tha po. Jo, po, lëvizja vetëvendosje, shumë prej argumenteve nuk i ka të saj. Shumicën argumenteve përdor të tjerëve. Prandaj nuk mund gjendet shumë. Ne kemi thënë shpallja pavarësisë së Kosovës. Se prime se më të mira keni analizat se ndërkombëtar. Jo, nuk po lidhem me ndërkombëtar, edhe këta, edhe ndërkombëtar, edhe të gjithë. Për shkak se kur ne po flasim argumentet e analizat tona, na thënë jo, jeni të njëjtë. Kështu që jemi në fund të debatit. Shkurt lutem. Arsyeja pse duhet votu vetëvendosje përveç atyre që tha Xhelal më drejt, unë them pikërisht edhe pse shpreh vullnetin e popullit shqiptar,
ndjenjen e popullit shqiptar dhe gjuhën e popullit shqiptar. Në të gjitha ato që ai do, këtu është vetëvendosja i ka shpall hapur dhe pa frikën e askujt ndërkombëtar as kombëtare të shtetë ndërtimit, duke kthy sovranitetin e plot, duke vendosur simbolet kombëtare si simbole shtetërore, duke vendosur gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare dhe tjerat lokale, duke e ndërtuar shtetin sipas atij vullneti që shqiptarët e kanë kërkuar në shekuj. Ishte kënaqësi ju kemi në këtë debat të dytë zëllor, faleminderit edhe juve që u përballët me konceptet politike, ekonomike e sociale të lëvizjes vetëvendosje.